Tani më janë bërë pjesë të pandashme e store sa i përket shërbimeve që ofron klinika Da Vinci në Shqipëri, gjithashtu edhe në Kosovë, ndërkaq ata sapo kanë filluar një emision apo reality në Klan të Shqipërisë Doktor Plastik, i cili çdo javë po na sjell rrëfime dhe histori të ndryshme sa i përket njerëzve të cilët nuk janë të kënaqur me pamjen e tyre dhe përmes shërbimeve të klinikës Da Vinci po arrin ta realizojnë ëndrrën e tyre. Në vazhdim do të keni rast të dëgjoni një story shumë interesante sa i përket një gruaje 64 vjeçare, se si ndryshoi jeta e saj, e kuptojmë bashkë në vazhdim. Doktor Plastik është reality show që merr vëmendje të madhe në ekranet shqiptare me prezantim të Kiara Titos dhe autorësitë të Elda Lazës. Sot do të sjellim tek ju një histori të re. Këtë herë rrëfehet historia e Zhanetës nga Shkodra, e cila që në moshë të re u përballë me vdekjen e bashkëshortit. Edhe pse familjarët nuk ishin dakord me pjesëmarrjen e saj në reality show, ajo sërish guxoi për të ndryshuar diçka te vetja. Unë jam Zhaneta Suka, lindur në Korç, martuar në Shkodër. Jam 64 vjeç. Kam qenë edukatore me fëmijë. Tash jam në pension. Nga ky operacion pres një freski, edhe atë freski që kam brenda në shpirt, ndoshta më jep edhe në pamjen. Zhaneta fillimisht u takua me doktorët e klinikës estetike Da Vinci për të konsultuar mbi ndryshime që dëshiron t'i bëj. Sa vjetë qeni? Jo, 63. Qitrej? Nuk e besoj. Ka posë që vedinë se nësë kjeni? Mund të shikoj pak pasurëtëm? Në ishme. Ajde një pak ma afer. Ora, sta benissimo, dhe gli occhi bellissimi. Però se ti guarda qui, c'è un pochino di pelle in più qui. Nëse shikoj është pak në pasurë, se duke e shumë të bukur, po ka pak lëkur shtesë të pjesa si për me që falava. Si, lo vedo. E quella la può migliorare tanto, tra l'altro le danno un aspetto un po' stanco, invece se la togliamo poi le danno un aspetto molto più fresco. Pra, io mi aspetto pak molto fresco, promessore do già, non sembra niente che io pienso. La cosa più importante è rimanere naturali, rimanere se stessi. Pra, bëse këtë gjë më rëndësishme është që të mbetemi natural, pra të jemi tek pjesa vetvetja jo të bëjmë ndryshime radikale që dalin nga vetvetja. Poi l'altra cosa che vedo, pur essendo bellissima, mi guardi sempre nello specchio, è l'aspetto di questa pelle che sta qua sui due profili, esatto. Sì. Poi già ti ero sui bomber sui piedi, sui piedi stai le curve su varo tutto, le due profili, sì, questo qua. Esatto, e lei ha già un aspetto bellissimo perché ha le ossa dello zigomo. Che ne ha spesso molto buono, se sa che costa un zigomatico e tomoso, vedo già tutto. Sì, ma già, sì. Ci pone pack le pasture. Në që se ne bëjmë lifting, me kirurgji do të arrijet kjo pami që doktori po demonstrojmë në duar. Tani është koha që 64 vjeçaria t'i nënshtrohen ndërhyrjeve për të pasur pamjen që i kishte menduar. Shkoj shumë mirë, duhet të them që jemi një skuadër shumë e madhe. Këtu nuk jam vetëm unë, nuk është spektakli një njeriu të vetëm, por është puna e një skuadre.
Një grup mjekësh anestezist janë prezent 24 orë dhe janë me të vërtet shumë të disponueshëm. Bashkëpunëtorët e mi janë prezent gjithmonë, edhe nëse unë ndodhem jashtë, siguria është në maksimum, nuk ka se si të mos shkojë mirë. Po mbranë kur ndoli ajo, isha në dy njatë vintër në shkonjeri u me narkozë. Njëra pa thoshte, Zhaneta, kjo qenë ka mirë kjo, qenë ka konfuze. E unë ndjova, hapa sytë edhe, ku jam unë të me? Edhe e ka për krevatë. Qenë kam krevatë. Sa unë ndenjta, fillë, sa unë ndenjta, dy orë tha, pas kam shpëtuar. Pasaj, vura dorën kështu, që më kanë bërë të këtu me pritë shumë një? Uj, kyqa, ku i kam flokët unë? Mora flokët kështu, dorën kështu. Se ka këta, zorët. Mora du, po shikoj këtë gungën këtu, këtë topin këtu, më kanë bërë si ato japonezit aty. Sa gjë e bukur kanë dalë, e bukur, po nuk jam parë pasyre, e bukur do t'jenë kështu me të. Më shkëtë dyqimet këtu. Thash, u, sa bukur më pas kanë bërë. Kje vëtë së kërë kam marjetë. Edhe kur vritë isha nuk vinja radi, pa i fut një vej edhe pushon të gjaku. Edhe kështu kam qenë, kështu që duha ta shikoj vetëm si kam qenë si jam. Pra dhe nuk e shikoj vetëm, pas shurje se kam fri. Qa që ndodhi. Ja, mora këte, që flasë gjithmo. E mora. E puta. Ju luta. I kërkova shëndet për të gjithë, për mua, për doktorin që t'i japi forcën edhe duar t'i shalaj katar t'a ndjerë mua sa më mirë. Ky ka qenë tër jetëm për mua, ky ka qenë gjithë jetëm për mua. Më ka ndjekur, më ka ndimuar, asë një me dukembë. Jo, vetëm ky, e shpatullat e mija, edhe e kam shpenjitën diri këtu ku jam, edhe diri sa të më dulësmit. Falim diri për mua, eksiston diçka një forcë që mua më ndimuar. Zhaneta sot ka bërë heqjen e fashave, duket një dekurs i mirë postoperator, duke marrë parasysh interventi që ka kryer është një intervent goxha impenjativ. Zhaneta ka kryer lifting cervicofacial dhe blefaroplastika superiore, që e thënë me fjalë më thjeshta është lifting i fytyrës dhe i qafës dhe rimodelimi që pallës së sipërme. Sot jam një javë mbas operacionit. Në fillim kur e bera këtë dhe dola nga sala operacionit, mbas dy ditëve isha shumë e ngjitur. Thash bo, çfarë bera. Por mrekullia filloi avash-avash, të ngjiturat, të nxirat, filluan që të ikin avash-avash. Më pëlqen shumë kjo pjesa e syve dhe kur e shoh veten në pasyrë më duket se kur jam prap Zhaneta, po jam 20 ditë më e re më duket vetja. Që do të shoqëroja sot kudo. Faleminderit shpirt. Je bërë shumë e bukur, grimi është gati, flokët i ke super kështu. Rosh. Por mungon edhe diçka tjetër, që është veshja normalisht. Për takimin e parë pas ndryshimit u transformua edhe veshja. Pasi Zhaneta në produksionin zgjodhi një fustan adekuat për prezantimin me familjen pas procedurave. Dire veramente col cuore che non è stato solo un intervento, è stato molto di più. Sì, quindi grazie. Noi siamo una seconda famiglia,
për simetrime për alcuni aspetti. Grazie. Më dritë trupi më falni. Falinderit shumë nga ju.